ce simte. Gjën Marku, më falni, kryetari. Shtetja mamave. Dhe fitore të tjetë shumë e sigur dhe e thellë. Lurej, për dhe mangë. Kur del këtu para jush? Bim të qytetarve dhe ne sot jemi për të bërë një marrëveshje me ju. Ne i kemi tek bujqësia. Askush më shumë se sa ne. Nuk është dëshmitar. Pra ne gjithë bashku me kryetarin e arshëm të bashkisë, Zotin Zef Hila, sepse jam shumë i binur, si që jeni të binur gjithë ju që keni ardhë këtu, që fitorja është e pa diskutushme, por ne kërkojmë një fitore të thellë, që edhe përgjësia që do marrë mas 21 qershorit, Zotin Zef Hila, kjetë përgjësia e madhe, kur të punuar, ashtu si që ka ditë punoj dhe tashi, por me një vizion të ri, në përmasa të reja, në dimensione të reja, pas edhe bashkia është e madhe, dhe në kuadrin një bashkia të madhe, problemet zgjidhen më mirë, problemet trajtohen më mirë, aftësit janë manageriale, janë me mundësi të reja, me aftësi të reja e në ra. Unë i kam premtuar dhe kryetarit Partisë Demokratike, Zotit Lulzim Basha, që bashkia e Vaut të Dejës nesër do jetë një nër 61 bashkit që do jetë model. Model në qeverisjen, sepse këto banorë dhe qytetarë të mrekullueshëm meritojnë shumë më shumë se sa ne ju kemi shërbyer gjatë këtyre viteve. Kemi marrë një angazhim, do kemi një kontrat vetëm me ju, vetëm me qytetarët. Obligimi ynë është vetëm t'ju shërbejmë. Dhe për këtë duhet keni besim, sepse çdo premtim i dhënë nga ana jonë është bërë një realitet. Të mas i pas asë një bërqë, si unë edhe tre fshatarë tjerë, bëmë e ka 2 muje, 4 muje bërqë, per drita, i kjo është një diroma. Kjo është zëtë, mas e kopë nodin. Rokë Zef Hila dhe bërë Zim Pasha. Me Zotin Zef Hila, kjo është një personalitet që na ka nëru ne dhe gjithë zonën tonë. Prandaj, do të ketë mbështetjen maksimale, ma shumë se në vitet 90, të jikun të qafit këtë kast mytë marxizmit, leninizmit dhe të nosin fitore të venit tonë.